Komisionet e Timore Parlamentare nuk janë mbi vendosje e punës së drejtësisë apo jo? Jo vetëm është mbi vendosje. Sepse ti ishte vetëm. Se nuk ndodhi njësoj me Komisionin e Timor të Inceneratorëve, që u duk se ishte një atribut i shtuar për drejtësi. Më fal, e kundërta ndodhi. Sepse vetëm u duk, sepse vetëm u duk, sepse në thelb ishte thjesht një shkop në rrotat e një procesi i cili po vijonte dhe vonesa në hetim i detyrohet në një mas shumë të madhe dhe ati komisioni qeshëra kjo ndërtua atje. Së faktë nuk ishte një kontribut, zoti Gështenja? I cili i afroi një shfaqje kuriozitetit të shqiptarëve, por nuk dha kontribut në afrimin e të vërtetës. Çfarë po thoni zoti Vangjeli që nuk bëri transparencë llogaridhënia për herë të parë thuajse në këtë komision? Edhe një herë, nuk ishte kjo e parë. Në fakt është sekonda, duhet të ndajë. Mjafton të shohim raportin e SPAK-ut. E para që kishte mbërritur në këto nivele. Janë rreth 50 faqe material të raportit SPAK-ut që janë marrë nga absolutisht asgjë nuk keni nxjerrë në atë komision. Përkundrazi stopuat hetimin normal nga SPAK-u. Dhe po ju jap vetëm një detaj. E reja, a nuk ishte llogaridhënia në ato nivele, zoti Vangjeli, që nuk e kishim parë ndonjëherë në komisione? Edi Rama. Po prap, kjo është ajo që duket edhe që na ngatron me thelbin. Edi Rama do ndjej shumë herë më komod të bënte edhe humor, të bënte edhe batuta përballë zonjës Tabaku, por nuk do të ishte dhe ne të gjithë shijuam shfaqjen. Por nuk do ta bënte një gjë të tillë përpara oficerit të policisë gjyqësore apo prokurorit i cili do ta pyese. Që besoj se njësoj ka ndodhur me eksponentët e mazhorancës që kanë përfunduar në bankat e drejtësisë apo jo. Edhe me radhë. Janë dy gjëra të cilat nuk po duan t'i kuptojnë askush. As mazhoranca, as opozita. Diçka për zotin Vangjeli. Ky hetim që hetimi tashmë është një instrument i cili i pushtet i përket një pushteti tjetër, që është drejtësia. Parlamentin në vetvete dhe deputetët brenda janë klientë të kësaj drejtësie. Zoti Vangjeli, por ky është një instrument i opozitave dhe nuk besoj se mund përdoret si argument. Do të bie dakord me zoti Vangjeli, por duhet ndryshojmë kushtetutën. Pra, ne në 77 kushtetutën thotë qartë. Nëse ne nuk, jo pra unë thash pra keni të drejtë. Kemi të drejtë. Keni të drejtë. Sikundër një herë, nuk bie dakord me ju zoti Vangjeli, mfal. Nuk bie dakord me ju zoti Vangjeli lidhur me komisionin hetimor për incinerator. Pse nuk bie dakord? Sepse mjafton të shohësh raportin e SPAK-ut, janë 50 faqe material që janë marrë nga dëshmit apo janë prova materiale të cilat nuk prodhoni komisioni prova, komisioni i timori ka dhënë dispozicion. Nuk prodhoni dhe ndryshe nga herë, lutem, ndryshe nga herë të tjera. Ju morët rrafime. Nëse flisit edhe për këtë rast për shkak për komision hetimor që ka qenë një komision i suksesshëm, një pjesë juaj ishin aktor të cilët tentuan me idealizëm, me forcë, me pasion të shkojnë drejt të vërtetës. Një pjesë tjetër ishin tregtar. Dhe ca më keq se kaq. Gjithsesi unë nuk bie dakord, nuk bie dakord me këtë, pasi thashë atë çka është më tepër. Po them edhe një. Gjithsesi zoti Vangjeli, edhe nëse do të pranoja, të lutem, edhe nëse do të pranoja logjikën tuaj, prokurorët atje. Unë nuk kuptoj cila është arsyeja që kjo mazhorancë nuk lejon ngritjen e komisioneve hetimore. Supozojmë për një moment po e pranoj logjikën që ju thoni. Formalisht ju keni të drejtë, pra unë po them edhe një herë, dhe unë do të shkoja vetë sa më tutje në të gjithë. Unë jam Alba Lishani, bëni subscribe për të parë të gjitha videot në kanalin e YouTube të A2CNN.